Disa sektorë të ekonomisë po vuajnë efektet negative nga izolimi, por ka të tjerë që po funksionojnë në normalitet të plot. I tillë është ndërtimi. Ecuria e punimeve këtu në investimin strategjik në San Pietro Resort është në normalitet të plot, çka do të thotë se nuk rrezikohet asnjë afat i parashikuar në kontrat. Kjo e njëjtë është një ditë e zakonshme pune në kompleksin më të madh turistik në San Pietro, në Gjirin e Lalcit. Të gjithë punëtorët janë në punë për të ndjekur grafikun e përcaktuar të punimeve. Por për t'u përshtatur kushteve që dikton pandemia, kompania zbatuese ka zhvendosur punimet në ambientet e jashme, duke u fokusuar te infrastruktura rrugore, por jo vetëm. Dërsa punimet e brëndshme në objektet vila do të kryer në një fazë të dytë, teksa situata nga virusi të normalizohet. Dritori kantierit thot se edhe pse jemi në një situatë të pazakont, puna në këtë investim nuk është ndalur. Jemi përpjekur që dhe një të periud të vështirë ne të mos nërpresim punën, gjithmonë po punohet me cilësi, jemi munduar që puna jonë të fokusohet në ato procese, cilat ne mundet si pas kushteve të krijuara të pandemis të punohet, kemi bërë një zhvendosje të grafikut që të punojmë me punimet e jashme, punëtorët përveç masave mbrojtësve që individuale që respektojnë, jemi munduar që të punojnë në ambjente hapura, në ambjente jashme. Situata është e njëjtë edhe në punimet e hotelit më të madh që po ndërtohet, Melia International, pjesë e kompleksit. Punimet janë në një fazë të avancuar. Zgjatja e fashave të orarit të punës ka bërë që i gjithë kantieri të jetë në kapacitet të plot. Kemi punuar në ato orare që janë përcaktuar në vendimin e qeverisë. Kemi marrë masat që punëtorët të mos punojnë afër njëri tjetrit, të ruajnë distancat e caktuara, të jenë të pajisur me mjetet mbrojtëse në punë, kemi pajisur me doreza pune me qenë se proceset e punës këtu janë të tila. Kompleksi San Pietro Resort është ndër më të mëdhenjtë në Ballkan që po ndërtohet në Shqipëri. Grupi Concord ka përfituar statusin e investitorit strategjik, pasi po kryen një investim të parin e këtij lloji në vendin ton, duke ofruar të gjitha standardet ndërkombëtare të një kompleksi turistik.